Përshëndetje, miq. Sot është një temë në lidhje me 7 shenja që universi na kthen vitet e humbura. Ndoshta në këtë periudhë që të gjithë ju që ndiqni këto video, e ndjeni që jeni në një fazë të një qetësie, por sipas asaj që ju ndodheni është që të kuptoni një gjë. Zgjimi I shpirtit tuaj që ju zgjodhi ju dhe ju do më shumë se kush, vazhdon hap pas hapi përsa ko ju merrni frymë, se fryma shpirti kërkon që të jetoni çdo ditë me bukurinë e jetës, se prandaj shpirti ju solli këtu, pavarësisht se si ju mund të ndodheni në këtë moment. Ashtu sikurse ndoshta dy pyetje janë, ose ju e keni gjetur veten tuaj, ose ju jeni akoma duke vazhduar me keqardhje për atë, në këtë rast, për vitet që keni humbur. Mësoni që në qoftë se përgjigja është po, atëhere universi, Zoti, për të cilën e keni në zemër dhe në këtë rast është shpirti juaj, sepse zemra selia e shpirtit, është që na fton ne që të gjithëve që të shikojmë ndjenjat tona, të shikojmë mendimet tona, për arsye sepse një gjë të dini, në këtë moment të afatit kohor të shekullit 21, në përgjithësi dhe ju që ndiqni këto video, apo sido që të jeni, apo dhe në tërësi nga ana kolektive, ka një ndërgjegjësim, dhe në këtë rast edhe ne, ju që jeni në këto video, sidomos unë ndihmoj gjeneracën e shekullit 20, pra nga vitet 50 deri në 90, është që ne kuptojmë që bota e vjetër për të cilën ne kemi jetuar pjesën ndërmuese derisa na zë shpirti, është pra po shkatërrohet. Dhe jemi në një fillim të ri dhe është me të vërtetë shekulli më I rëndësishëm dhe më madhështor shënim për ju, për mua, për fëmijët tanë, për një përmbesa, pra të kuptojmë që universi, nëse ju sido që të ndodheni, na fton që ne do të lidhemi me veten tonë, sepse okej që ne jemi ndërgjegjësuar me botën e jashtme, por çdo gjë ka pas ndërlidhje, sepse universi drejton energjinë dhe gjithçka e krijuar nga perfeksionizmi plot fuqisë synore ka të bëjë në lidhje, jemi të ndërlidhur, pra kështu jemi të krijuar. Dhe pyetja për të gjithë ju është, na fton universi, dhe në këtë rast shpirti, zemra, sepse e kemi që të gjithë Zotin, troç që të gjithë e kemi Zotin në zemër. Dhe në këtë rast, ndoshta ju keni bërë zgjedhje të ndryshme, dhe është e drejta juaj dhe liria juaj, sa askush nuk ju prek lirin, të zgjidhni dy rrugë janë, o dhimbjen, o shërim. Mësoni që unë po flas tani për të gjithë ju që jeni lidhur me shpirtin, pavarësisht se çfarë keni kaluar, të kuptoni që ku ne zgjohemi, ne kemi një barë të rëndë të asaj që ndjejmë dhe është keqardhja për vitet që ne humbëm. Por ju lutem, shënim, çfarë ne kaluam. Nuk do ta gjykojmë, nuk do ta kritikojmë, thjesht të kuptojmë, ne nuk mund të kthehemi dhe njerë, si dikur, ne nuk mundemi më, sepse vetë drejtimi I jetës është ne lindim, ne do të vdesim. Pra lindja dhe vdekja janë dorë më dorë. Çfarë do lloj sfidash që ne kemi kaluar në jetë, sigurisht që ne kemi patur edhe dhimbje, po kemi patur dhe çaste të lumtura, ato janë pjesë e jetës tonë. Dhe në këtë rast, ajo që ju ndjeni, pra që keni humbur, që mbani këtë barë në kuriz, prandaj është që jeni këtu,
që të ndihmojmë është ne nuk mund ta kthejmë kohën e kaluar. Por shpesa tani a jeni gati të vazhdojmë të lirohemi, pra të çlirohemi dhe universi na ndihmon të rikthejmë vitet e humbura. Dhe për çudi është që edhe pse koha ka shkuar, ne shpirti jonë bën pyetje, çfarë kam kaluar në jetë, sepse jemi lidhur me shpirtin. Edhe pse vitet, ose më saktë ditët na bëjnë javë, javët bëjnë muaj, muaj bëjnë vite, ne përsëri e kuptojmë që çfarë do lloj që ne kemi kaluar, ne e ndjejmë që shpirti na do më shumë se askush, dhe ndërkohë ne e kuptojmë që ku janë ëndrat tona, ku janë dëshirat tona. Të mësojmë dhe na mëson dhe shpirti, sepse varet si jeni që ne kemi qenë në gjumë. Dhe prandaj, dhe kur them në gjumë, ne kemi bërë gjërat si kanë dashur të tjerët, dhe një pakicë si kanë dashur të tjerët, apo si ne duhet të përgjigjeshim të tjerët, sepse atë dinim. Dhe kjo është që ne ishim të një anshëm vetëm me mendjen, pra çdo lloj situate që ne kalonim, ne i jepnim përgjigje emocionalisht, pra me emocione për të cilët kishin impulset e egos, pra të egoizmit. Pra unë mbi të tjerët, sepse kështu u mësuam dhe në një farë mënyre duhet i përgjigjeshim qoftë dhe shoqërisë. Dhe kjo na bëri që ne humbëm atë që është kryesorja, shpirtin tonë. Pra u shkëputëm, kjo nuk do të thotë që ne u shkëputëm tërësisht, por ne nuk e kuptonim sepse ne jepnim përgjigje vetëm nga ana e impulseve, pra të egoizmit tonë, pra nuk pranonim kritik, shikonim tek të tjerët janë më mirë se ne, sepse e zvoglonim veten e tjera. Gjithsesi unë nuk do të hyj në detaje, por të kuptoni që kjo është barra e rëndë, qofse ju ndjeni keqardhje për vitet e kaluara, për të cilën është ftesa që universi na fton se drejton energjinë, dhe çdo gjë që ne kemi këtë lloj keqardhje janë energji që i kemi në zorët e barkut, pra energjitë e skaluarës tonë, të eksperiencës jetës tonë, por të hije mendore, një pjesë e kemi të huazuar, pra nga kohët e shkuara, nga parasit tanë, nga mësuesit tanë, nuk ka rëndësi se kush, dhe një pjesë e kemi krijuar vetë nga eksperienca jetës. Dhe pyetja për të gjithë ju, me qëllim që të na kthejnë vitet pra të humbura, në qoftë se ju e ndjeni këtë keqardhje, por dhe për ju që e keni gjetur, është një lloj mësimi që ju do të merrni këto 7 shenja, për të cilën universi na fton ne a jemi gati, sepse askujt nuk i preket liria, për të rimarrë vitet e humbura. Dhe pyetja është, po si na i rikthejnë në universi? Vëmendje. Këto që po tregoj janë për të gjithë ju shpirtëror që keni ndjekur rrugën e shpirtit. Pra, po e kuptoni që universi po ju kthen vitet e humbura. Edhe nëse ne kemi humbur, pra kemi kaluar vite me dhimbje, me vështirësi e me të tjera, ajo që ne arrim të kuptojmë është që universi, Zotin e kemi në zemër. Dhe në momentin që ne lidhemi apasapi, pra duke ndjekur procesin e zimit të shpirtit, ku na drejton shpirti, pra shpirti jonë, ne e kuptojmë që universi, kjo zemër, na ndihmon dhe ne arrim në paqe të brendshme. Ne arrim që hapasapi të kaluarën tonë, që ishte me dhimbje, me vështirësi, të na lehtësohet. Pra kjo është shenja e parë. Ne e kuptojmë që dhimbjet tona fillojnë të lehtësohen. Mësoni që pyetja është, por si na i lehtëson universi këto? E para është që ne duke drejtuar shpirti na ul dhe na hap dyert
e higjienës shpirtërore, dhe tashmë e dini, janë meditime të ndryshme, dalja në natyrë, frymëmarrja, lëvizja e trupit, yoga, apasapi, mënyra se si ne ushqemi, ha më pak o ha më shumë, që të gjithë jeni unik. Ju lutem, jini të vëmendshëm, ju filloni të kërkoni të dini, sepse shpirti që kërkon dije e tjera. Pra gjithçka është që në universi me këto, pra me higjienën e shpirtit, apo muzikë shpirtërore, më falë se gjithsesi i dini, mos e përsërit shumë, është që na lidh me trupin ton. Pra, kur them trupi, do të thotë shpirti, se ne nuk kemi të shkëputur, shpirti është fryma, është jeta. E para është që ne arrim, pra të na rikthej vitet e humbura, sepse ne arrim në paqe. Ne arrim në durim, dhe sa më shumë ne arrim në durim, aq më shumë ne arrim në paqe. Sa më shumë ne arrim në këtë paqe, aq më shumë ne lidhemi me trupin ton, dhe kjo është që ne e kuptojmë gjatë kohës së procesit që ishte mendja ajo që ne na pengonte të arrimim dëshirat të ëndra tona, apo ku shkuan vitet e kaluara, pra në këtë rast, në lidhje me keqardhjen për vitet që ne kishim humbur. Pra e gjitha është që gjatë kohës që ne lidhemi me procesin e zimit të shpirtit, pra me veten tonë, dhe kjo është liria jonë që na drejton shpirti, kur lidhemi me shpirtin, është që ne e kuptojmë që ne arrim të lidhemi me shpirtin tonë. Dhe çfarë ndodh në momentin që ne arrim në këtë paqe, pra në durim, dhe kjo është bukuria e zimit të shpirtit, është që ne këtë arrim hap pas hapi, pra kemi kalojmë vështirësi, herë ndjehemi emocionalisht të ngarkuar, herë ngrihemi, herë ulemi, herë tjera, por janë, pra universi na ndihmon në durimin dhe na jep kohë afate të shkurtra, të qeta. Pse? Sepse koeficienti i dritës, për të cilën jemi lidhur me energjinë, sepse drita është mençuri, është energjia, dhe është drita që ne lidhemi me trupin ton, me ngjyrat e ylberit, ne kemi 7 chakrat, në ngjyrat e ylberit ne kemi aurën trupin ton, që jemi lidhur me hapësinë me 7 ngjyrat e ylberit, pra shpirti e njëjtës është që ne arrim me durimin ton, në paqen ton, thjesht edhe universi na ndihmon me pauze, pra me afate të shkurtra, të qeta, sepse koeficienti i dritës do pak kohë, derisa të mësohet me një energji, pra në kohë që ne çlirojmë emocione, atje ku ka pengesa, ku ka dhimbje, universi na tregon që në momentin që ju merrni dhimbje, ju do të filloni përsëri të çliroheni nga këto dhimbje. Vazhdojnë punimet, vazhdojnë universi të bëj punën e vetë, unë do të vazhdoj këtë rrugëtim. Ndërkohë të kuptoni që ajo që arrim është shkëputja nga pafuqia, që do të thotë në kohën që ne lidhemi me shpirtin dhe kemi arritur në durim, kemi arritur në paqe, kuptuam që mendja na pengon, ne fillojmë të shpirti na çliron, të shirojmë emocionet tona. Dhe kjo është që ne shkëputemi nga pafuqia, pra nga roli i humbjes, që ishim si në krizë i humbur, ne arrim në pasion, ne arrim të ndjekim ku na drejton shpirti. Ndërkohë, gjatë kohës që ne vazhdojmë këtë proces, ne marrim sinkronizime, dhe këto sinkronizime janë që ne arrim në bukurinë e bukurisë, pra çdo gjë ekziston në këtë univers të bollshëm, sepse është shpirti që na drejton dhe ne bëjmë wow, është vetja jonë, sepse ne jemi lidhur, ne po vazhdojmë drejtimin e shpirtit, dhe e gjitha është që ne e kuptojmë që çdo gjë ekziston në këtë univers të bollshëm. Kjo çfarë na bën, duke ndjekur këtë rrugëtim të sinkronizimeve nga më të ndryshme, këto janë ato përgjigjet e lutjeve tona për të cilën ne ndriçohemi. Dhe si çdo gjë, çdo hije që ne e kishim, pra nga hijet për të cilën na bënin dhe na mbanin të shtypur ashtu kështu dhe emocionet që na vështirësonin, pra na bënin dhe na rritën në ndjeshmëri, ne arrim të dalim nga tuneli i zi në dritë.
Pra kjo është bukuria për të cilën dhimbjet tona fillojnë të lehtësohen. Pra ne fillojmë të dalim në dritë, dhe çfarë kupton kjo? Dhimbjet tona na kthejnë në fuqi. Fatkeqësitë që ne kalojmë dhe na i tregon shpirti gjatë rrugëtimit na bën elastik, sepse ne çlirojmë çdo lloj bllokade, çdo lloj energjie, çdo lloj emocioni të ulët për të cilën nuk na shërben, dhe shpirti na i bën këtë, dhe ne nuk jemi vetëm, ne ndihmohemi sepse është zemra jonë, pra e kemi Zotin universin në shpirt, ne jemi lidhur me energjinë, dhe duke vazhduar ku na drejton shpirti, çfarë arrim? Nga ajo që ne ishim të ndjeshim të dështuar që nuk arrinim ëndrat dhe dëshirat tona, ne arritëm në maquri. Pra, e gjitha është që ne shëruam të kaluarën tonë, pra të kuptoni që ne lehtësohemi nga këto, ne shëruam dhe arritëm në fuqinë tonë, ne kuptuam që baza, ajo barra e rëndë, qofte hijeve mendore, qofte emocioneve që mbanin në kurriz nga e kaluara, po dhe nga eksperienca e jetës tonë, është që na pengonin të arrinim dëshirat, pra të ëndrat tona, ndërkohë është që ne gjatë kohës së procesit të shpirtit ne kuptuam që qëndrueshmëria, durimi, ishte që ne zotërojmë, sepse ne arritëm në paqe, ne arritëm në paqe të brendshme, ne arritëm në konfidencën tonë. Pra e gjitha është që kjo, sigurisht për të gjithë ju, nuk se arriti në mënyrë të lehtë. Kjo ishte stuhia e shërimit tonë, e lidhjes me shpirtin tonë. Pra ne kaluam stuhi të forta, po ne qëndruam në dy këmbët tona. Shenja e dytë që ne do të arrim, kur ju vazhdoni jeni lidhur me shpirtin, universi më teston dhe për durimin, por shpresoj të mos dëgjohet shumë në video, por gjithsesi edhe ju që e dëgjoni këtu të jeni të sigurt që sido që të jeni të sigurt që nëse keni durim dhe kur ka zhurmë do të thotë që vazhdoni vendosmëria, konfidenca juaj. E dyta, të kuptoni, shenja e dytë është që ne arrim në besimet maskuara. Pra çfarë do të thotë? Edhe pse ne kalojmë vështirësi, edhe pse ne kalojmë pengesa, edhe pse na duket procesi i pafundshëm, edhe pse ndoshta ndjehemi edhe pa energji, pa fuqi, sepse është vërtet. Ne fillojmë që të kuptojmë që procesi në bëhet i lehtë, pra universi na surprizon. Dhe pyetja është, po kush janë këto surprizat të universit? Është që të gjithë ne kur nuk e kishim parashikuar, sepse ne nuk e dinim, ne ishim mësuar me mënyrë tjetër, por shpirti na drejtoi. Dhe kjo është që ne arrim për një pjesë nga ju e kuptoni që jeta ju lehtësohet qoftë nga burimet financiare. Pra me shpirtin ne shkëputemi nga bota e materjes, por përsëri duke kaluar atë që shpirti na lehtëson dhimbjet, ne kuptojmë që universi pra na surprizon edhe në lidhje me siguri financiare. Sigurisht shënim nuk e kam vetëm me paran, jeni të vëmendshëm, nuk e kam vetëm me paran, sigurisht paraja është energji, për një pjesë dhe mund të keni shanset tuaja që të gjithë jemi unik, që të gjithë kemi fat, por nuk e kam vetëm nga ana e paras, është të kuptoni që ju mund të merrni ide, mund të merrni frymëzi, mund të merrni gjithçka që ju drejton që shpirti juaj të bëj atë që ju kënaq ju, pra kjo është ju bëni e ndjeni kënaqësinë e bukurisë së jetës. Tjetër është që këto lehtësira që ju merrni vijnë si rezultat sepse ju keni çliruar këto blokada që kemi patur të energjive të ulta në zorët e barkut, pra dhe mbi të gjitha e kuptoni tani që ju vinë, pra i keni hapur zemrën dhe ju vinë gjitha lutjet, apo çfarë ju keni bërë mantra, çfarë ju keni kërkuar, janë që po ju vinë me lehtësi, pra janë bekimet që ju po merrni me lehtësi, dhe si janë këto, sigurisht që unë kam bërë shumë video, por nga pak është që edhe në këtë rast përfitime që të gjithë jeni unik, por e gjitha bëhet që e ndjeni që keni lehtësi. Në këtë rast, ndoshta lidheni me njerëz për të cilën qofshin ata që nuk janë sjellë mirë me ju, qofshin dhe njerëzit për të cilën janë sjellë mirë me ju, tani ju respektojnë akoma dhe më shumë.
Tjetër është që ju keni shanse të reja, pra ju janë hapur dyert për të bërë atë që shpirti juaj ka mision dhe drejtim të jetës, dhe në këtë rast ju e ndjeni që nuk jeni më të humbur, ju jeni rikthyer në atë që si ishi dikur. Pra e gjitha është që të kuptoni që ajo që ne arrim, pra me surprizat, me besimet e maskuara, është që ka të bëjë me këtë, jo vetëm me paran, por lehtësira që ju merrni, pra është në formën e bujarisë. Pra ju e kuptoni që universi, pra Zoti universi, pra zemra jon, vetja jon e la, shpirti jon, kur nuk kemi qenë të shkëputur, pra gjithmonë na ka përshpëritur, dhe kjo është që ne na ndihmon që duke hyrë në brendësi të shpirtit, ne rikthejmë energjinë e humbur. Pra e gjitha që na ndihmon universi me këto lehtësira është që na tregon ne që të gjithëve a jeni gati për shërim, me qëllim që të shirojmë hijet që kemi në mendje dhe emocionet që janë akoma të bllokuara, që janë në brendësi të shpirtit ton, për arsye sepse ne është e vërtetë që ne ndihmojmë kush ishim, pra kush ishim bërë nga e kaluara, sepse ne ndihmojmë në shekulli i ri, pra karma e vjetër, po ne do të fillojmë tani të lidhemi me veten tonë për transformimin. Pra kjo është që ne kuptojmë që idejtë, mendime apo lidhja, lehtësia e procesit nëpërmjet besimeve të maskuara na ndihmon ne që të prekim çdo lloj aspekti të jetës, sepse ne ndihmojmë, është dora e universit. Është pra dora e Zotit, e universit, e shpirtit tuaj, sipas asaj që ju jeni dhe të nisni angjëjt mjeshtrat, kryeangjëjt në anën, toka mëm, si ndryshojnë stinat, si ndryshon fazat e nënës sën, çdo gjë në këtë univers është ndërlidhur dhe universi drejton energjinë dhe ne jemi energji dhe në këtë rast e kuptoni që ne ndihmojemi. Pra është dora, është bujaria, pra është në formën e bujarisë që ne, që të gjithë pa dallim ne ndihmojemi. Por pyetja është të lirë për të kuptuar që zgjedhjet i kemi bërë gabim, pa gjykuar, por thjesht të kuptojmë, të çlirohemi nga çdo gjë që kemi keqardhi, ose për një pjesë nga ju që e keni gjetur veten, këto ju ndihmojnë, pra janë shenja që ju ndihmojnë. Ndërkohë, e shenja e tretë, ne kuptojmë që ne e shikojmë botën me sy, pra me syrin e butësisë, dhe jo vetëm botën, po dhe veten tonë. Ne duke qenë se kemi, pra zemra jonë hapet, ne kemi arritur në bujarinë e universit, pra që na ndihmon dora e tij, ne kuptojmë tani që ne i ndihmojmë njerëzit me atë që ndjek në zemrën tonë. Pra ne kuptojmë që diçka është rrejtëse e fortë për të ndihmuar, qoftë për rreth, qoftë më gjerë, sipas asaj që ju jeni. Pra kjo ku ndodh me ju që ju doni të ndihmoni, do të thotë që universi po ju rikthen vitet e humbura. Mësoni që ju e ndjeni që ju doni të ndihmoni të tjerët që luftojnë të lidhen me shpirtin. Pra e kuptoni, dhe ajo që ka rëndësi dhe që duhet jeni të vëmendshëm, nuk ka rëndësi se çfarë ju, se sa bëni, por ajo që ju bëni, shënim, ajo që ju bëni, është sipas misionit dhe vlerës dhe drejtimit të shpirtit që e keni në zemër. Pra, sa do e vogël që t'jetë drita juaj që shkëlqen, sepse dalin nga tunelizi në dritë, për ndihmën që ju jepni, vjen nga ajo që je keni në zemër, nga plani hyjnor, intelektual, i mençurisë hyjnore që e keni në zemër, pra që vjen, që del nga burimi i zemrës, pra ju doni të ndihmoni, jo se duhet të bën mendja, por se e ndjeni dhe vjen, është rreqa e fortë që ju doni të ndihmoni, për atë që jeni që të gjithë unik dhe të vlerë. Mësoni që të gjithë ne këtë e bëjmë, sepse ne jemi të lidhur me dashurinë hyjnore, ne jemi të lidhur dhe e bëjmë me vetmojim, dhe mbi të gjitha këtë vetmojimin që ne e bëjmë për ndihmë pa kushte, pra jo në nevojë, po pa kushte, e ka kjo superfuqi. Është kjo zemër, është kjo dashuri, që është e vetmja përgjigje për të gjithë ne, dhe mbi të gjitha është
vërtetësia e jetës, është dashuria, është origjina jonë e vërtet. Kështu jemi të mishëruar në këtë jetë, që të gjithë ëngjëjt, pavarësisht se çfarë kaluam. Pra e gjitha është që ne kur lidhemi me zemrën dhe e bëjmë këtë që ndjejmë, për atë që realizoron me misionin e drejtimin, është që ne jo vetëm që ndryshojmë jetën tonë pasapi, por ne ndihmojmë dhe komunitetin tonë për të ndriçuar këtë dritë për një shoqëri në dashuri, për një shoqëri jo në konkurrencë, por në një dashuri të bashkuar. Dhe mbi të gjitha është që kjo na bën që ne kur lidhemi me këtë dhe e mbajmë këtë zemër, këtë superfuqi të paprekshme, aq më shumë universi na ndihmon ne dhe ndoshta ju që e ndiqni dhe e ndiqni me të vërtet atë që ndjek në zemër hapasapi, ju ndihmojni kur ju jeni të lirë dhe në këtë rast nga plot fuqit jashtëtoksore. Pra e gjitha është që kjo është një shenjë e mrekullueshme nëse ju vazhdoni procesin ku ju drejton kjo superfuqi që ka lirin, kjo superfuqi që ka lumturin, kjo superfuqi që ka me të vërtet fuqin tuaj të paprekshme, unike, ashtu si ju jeni të mishëruar në këtë tokë, në fuqin unike rinore. Pra i shënim, në qoftë se ju ndishni që të lidheni me zemrën tuaj, është gjëja më e mrekullueshme që do të arrini në kuptimin e vërtetë të jetës, dhe kjo është jo vetëm që universi na shëron, por dhe na drejton, pra jemi të vëmendshëm. Ndërkohë është kjo na sjell shënim që ne njihemi me fuqinë, pra kur ju vazhdoni ndihmojni, nuk kemi vetëm, pra dora e universit na ndihmon. Na lidh me fuqinë, shenja e 4, na lidh me emrin flaka jon ose binjake. Që do të thotë që edhe pse ne kalojmë vështirësi apo situata më të ndryshme, ne e ndjejmë që kjo flak djeg në brendësi, pra superfuqia zemra. Kjo zemër e paprekshme, është neutrale dhe ku ne e dëgjojmë, na korrigjon jetën për vete, për rrete tjera, por të kuptoni që mban dashurin pa kushte, mban minjojën, mban dëmshurin, mban atë faljen, pra gjithçka i ndjeni në këtë rast, dhe mbi të gjitha është dhe mençuria e vërtet që na drejton të jetojmë jetën me vërtetësi origjinal, ashtu si ne jemi me energjinë jetësore. Ne marrim frymëlirshëm, gjithsesi të kuptoni që kjo është ku ne jetojmë me flakën tonë, është çelësi i universit, është çelësi me të vërtetë që universi na hap dyert për të vazhduar të jetojmë jetën me vlerën tonë, dhe kjo është një shenjë mrekullueshme që ju kthehen vitet e kaluara. Ndërkohë e gjitha bëhet që duke qenë se ne kemi këtë zemër, këtë superfuqi të paprekshme, kjo jo vetëm që na bën ne që të përballojmë situatat, se jeta është e paparashikueshme, jo vetëm në situatat tona familjare, personale, por edhe në botën e jashtme, pra të njihemi dhe të jemi në fuqinë tonë, në dy këmbët tona. E vetmja mënyrë që ne do të arrim është, duke u lidhur me këtë zemër të paprekshme, është që universi na ndihmon në fuqinë tonë duruese, në fuqinë me të vërtetë që jo vetëm që ne jemi bërë të durueshëm, jo vetëm ne që e kuptojmë që këtë durim dhe pra qëndrueshmëri e kemi në brendësi, po ne arrim në vetëdije akoma më të lartë, dhe pse është një mësim i spanjorës, pra, por gjithsesi është duke dëgjuar zemrën tonë, ne arrim jo vetëm të rimëkëmbim veten tonë, pra shërim, rikuperim edhe reflektim, rigjenerimin e vetes tonë, por kjo edhe na rrit akoma dhe më shumë shpirtërisht. E gjitha shënim, ku ne lidhemi me të vërtetë që vazhdojmë me emrin me flak binjake, ne e kuptojmë që ne shkëputemi nga ego shpirtërore.
Pra do të thotë ne arrim në identitetin ton, kush ne jemi në të vërtet, dhe e gjitha është edhe pse në këtë kohë na duket sikur mundet shënim kur ne shkëputem nga ego shpirtërore, për një pjesë nga ju e kuptoni që nuk jeni të qartë se çfarë doni të bëni. Pra nuk jeni më, nuk e dini, ndjeni si të humbur. Ju lutem, ju nuk jeni të humbur. Universi vazhdon kur ju ndiqni rrugëtimin e shpirtit, pavarësisht se ndjeni për moment si të humbur, ndoshta dhe tani, universi ju ndihmon ju që ju rikthehen, që ta rigjeni edhe një herë pra misionin dhe drejtimin e shpirtit, ose për një pjesë nga ju është ajo që do të thotë që ju ndes edhe një herë flakën tuaj binjake për të me të vërtetë të ndiqni atë që rrugën që ju keni. Për shembull, Diana është në këtë kanal dhe unë e kam hapur para 5 vjet dhe biles kanë kaluar më shumë se 5 vjet. Dhe sigurisht në kohën që unë lidha me flakën time binjake, unë pata edhe prandim nga universi dhe më ofruan rrugë, për shembull, për të ndjekur rritjen shpirtërore nga ana astrologjisë ose leximin e letrave ose numra, pra në lidhje me apo me energjinë, shërimin e tjera. Gjithsesi mua hapën dyert dhe unë e pata këtë moment që e kalova, biles ka qenë viti, do me thënë 2025, fundi 2024-s, 2025-s, që përsëri unë kam patur gjithmonë lidhje. Unë kam patur që në fillim lidhje për këtë t'jeni të sigurt, por në fillim ishte ego shpirtërore, pastaj u shkëputa nga një rilindje për së dyti. Por gjithsesi, unë isha mendosur, kjo që unë jam këtu, buroj nga zemra ime, dhe është e drejta ime, liria, dhe përderisa unë isha e lirë dhe vendosa këtë rrugëtim, jam vërtet në rrugën që unë jam. Pra, e rëndësishme është të besoni në zemrën tuaj. Sigurisht mua hap zemra, se më thye zemra nga një marrëdhënie e divorcuar, por në atë kohë isha vërtet patë një intuitë mrekullueshme në 3 vitet e para. Nuk ju gënjej, intuita ime ishte e mrekullueshme, ishte aq e fuqishme për të dhënë këtë informacion dhe prandaj po është e vërteta, unë nuk mund të gënjej, sido që të jeni, por një gjë di që e mbajta këtë sepse buroj nga zemra. Troç buroj nga zemra dhe kjo është që unë jam sot këtu dhe ndihmohem nga universi se janë dhe shenjat e tjera të mos e vazhdoj. Pra jini të vëmendshëm dhe nëse ndjeni të humbur, janë 2 rrugë, ose ju do të riktheheni që ta gjeni dhe një herë, pra duke vazhduar rrugëtimin e shpirtit, ose universi do të ndihmojë të ndezi dhe një herë flakën me qëllim që të ndiqni thirrjen tuaj të vërtetë. Prandaj tregova këtë histori, të mësoni që e gjitha bëhet që ju do të arrini të ndiqni qëllimin e jetës me vërtetësi, me mençurinë e mësimit pra të bukurisë së jetës, ashtu si universi Zoti e ka krijuar me perfeksionizëm ku çdo gjë ekziston për të gjithë ne, dhe mbi të gjitha, në qoftë se ju e keni marrë këtë, është testamenti më i fuqishëm i jetës mrekullueshme, për të cilën është ju e kuptoni që ju jo vetëm që ju është rikthyer jeta e mëparshme të humbjes së viteve, por apo jeni në rritjen e energjisë tuaj, por ju dhe drejtoheni dhe ju jetoni çdo moment prezencë me këtë mrekulli që ekziston. Pra dora e universit vazhdon t'ju ndihmoj, sepse çdo gjë ekziston dhe një nga këto mrekullit janë sinkronizimet që ju i merrni. Shenjat janë nga më të ndryshme, nuk do të hyj në zhvillim, por që e kuptoni dhe mbi të gjitha, ajo që është shenjë, ju jeni të shëruar nga dhimbjet, nga çdo lloj dhimbje që keni kaluar, ju e ndjeni që ju jeni në rritjen tuaj shpirtërore dhe mbi të gjitha, ju e ndjeni që jeni në 2 këmbët tuaja në këtë tokë. Pse? Sepse e kaluara tani dhe ajo që do të vi është në këtë moment prezencë, pra do të thotë që ju ndiqni qëllimin dhe drejtimin e vërtet të jetës tuaj. Pra ju është kthyer fuqia,
Dhe kjo është një bukuri që ne me këtë energji, me këtë fuqi, ne kalojmë çdo lloj sfide, edhe pse jetojmë në këtë realitet, për të cilën ka kriza, konkurrence të tjera. Ju lutem, nga krizat ne do të dalim do të zhvillohemi, pra varsisht dhe nga dhimbjet ne do të çlirohemi dhe ne do të arrijmë në mençurinë e bukurisë së jetës për të vazhduar të ndjejmë atë që të gjithë jemi me mision dhe me drejtim të jetës. Dhe mbi të gjitha, e gjitha kjo që ne arrijmë është vendosmëria. Ne arrijmë me vendosmëri, me qëndrueshmëri. Dhe kjo është universi, shpirti jonë, universi, Zoti, universi e keni në zemër, na drejton në bukurinë e jetës për të jetuar me qëllimin e vërtet. Ashtu si ne jemi të mirë shëruar në këtë jetë, angjëj si dikur fëmijë. Tjetër është e pesta që ne do të arrijmë është që ne ndjejmë që stuit e shpirtit po na lehtësojnë. Sigurisht që ne kemi një proces jashtëzakonisht të vështirë, unë nuk mund të gënjej për këtë. Pra edhe pse ne kalojmë trazira, edhe pse ne kalojmë shqetësime, edhe pse ne çlirojmë, herë jemi, herë qajmë, herë qeshim, herë kërcejmë, herë që të gjithë jeni unik, është që përsëri universi në këtë proces të mrekullueshëm na jep kohë, ne ndjejmë, pra prandaj tash që herë ndjehemi të ngrihemi, herë ulemi, herë pra kalojmë vështirësi, herë stuhi e tjera. Këto përsëri ne qetësohemi dhe kjo është që universi na jep kohë ne me qëllim që të jemi të vëmendshëm në lidhje me mendimet, pra të jetojmë në prezent në lidhje me mendimet tona, sepse ne jemi qenie fizike, jemi qenie njerëzore, por edhe në lidhje në ndjeshmëri, sepse ne jemi energji. Dhe e gjitha në qoftë se ju arrini dhe kuptoni që jeni pra stuit, ju e kuptoni që jeni në një paqe të brendshme dhe kjo është një mrekulli, është testamenti më i mrekullueshëm i shpirtit tuaj, për të cilën është që universi na ndihmon me këtë paqe që ne të çlirojmë çdo gjë, pra duke hyrë në thellësi, pra jemi pra stuit, edhe pse e kaluam na bën që ne të hyjmë në brendësi, në thellësi, sepse e kuptojmë më mirë tani, e kaluara nuk ndikon dhe tani të çlirohemi, ne ndihmojmë nga dora e universit të çlirojmë çdo gjë që kemi krijuar vetë, që një dhe transformim. Pra kjo është ne jemi qetësuar dhe ndoshta e ndjeni dhe në këtë moment, prandaj e gjitha është që bëhet që ne të pastrojmë çdo lloj bllokade që e kemi krijuar dhe vetë me qëllim që të arrijmë në fuqinë tonë, të arrijmë në vlerën tonë që e kemi në zorët e barkut, pra sepse në zorët e barkut është edhe jeta jonë, eksperienca jetës tonë, dhe këtu është që ruhet edhe vlera dhe talenti jonë, dhuntia jonë që të gjithë jemi unik. Duke arritur, pra duke kuptuar që ne jemi nga stuhit që ne kaluam, tani jemi në paqe dhe apasapi, edhe pse ngrihemi, edhe pse ulemi, është me të vërtet që ne arrim në durim dhe ne arrim jo vetëm durim, por dhe lullëzojmë, pra ne rritemi, ne vazhdojmë. Dhe e gjitha është që asgjë ne nuk mund të shpejtojmë me mendje, në asnjë mënyrë. Pra ne jemi që një njerëzore, ne na duhet mendja, por mendja është na bën që ne të komunikojmë, të flasim, të sillemi, por për atë që ne ndjejmë nga thellësia e brendësisë së shpirtit tonë, pra që buron nga zemra, sepse zemra është kanalizimi jonë. Pra, universi na ndihmon jo vetëm që ne të rikuperojmë çdo gjë që nuk na shërben për të rikthyer fuqinë tonë në dy këmbët tona, po na drejton edhe në rrugëtimin për të jetuar jetën me drejtimin e vërtetësisë së saj. Pra, pavarësisht se ne kalojmë me të vërtet pengesa, po eri, ulemi e ngrihemi, pra stuhi, ne to na lehtësojnë. Rruga e gjashtë është që ne papritshmërisht duke kaluar këto çfarë tregova deri tani, ne ndriçohemi. Pra papritas, gjithçka që ne kalojmë, dhe pse është me të vërtet çfarë ne kaluam, kur ne jemi me dëshirat dhe me atë çfarë zemra jonë na drejton, dhe duke marrë vendimin ashtu për të cilën
që vjen, që buron nga zemra jonë, dhe jemi në një linjë në emisionin dhe me drejtimin e shpirtit, ashtu si plani hyjnore ka rezervuar për ne, të kuptoni që kjo arrijet, pra që ne ndriçohemi, jo me ndryshime të vogla, ju lutem, por është një transformim i thellë që tregova që ne hymë në brendësi, në thellësi, për të liruar sidomos fëmirin tonë, dhe kjo është që vjen me të vërtet buron nga thellësia e zemrës tonë. Sa më shumë ne lidhemi me zemrën tonë, jo vetëm e hapim, por lidhemi, aq më shumë ne arrim të drejtojmë dhe të pyesim, dhe nëse jemi të paqartë, pra ne na drejton universi, pra ne ndriçohemi dhe në këtë moment pyesim edhe zemrën, se zemra është astrale që na e përgjigje, pra çfarë dëshirojmë të vazhdojmë në jetë. Dhe kjo është pyetja për të gjithë që universi na fton ne, ku ne ndjejmë që jemi pra shpirti jemi, e ndjejmë që diçka e papritur na ndriçon. Pra që të gjithë jeni unik dhe që të gjithë e dini se kush është misioni që shpirti ju solli këtu dhe drejtimi juaj. Por që të gjitha është që ju që ndihni rrugëtimin e zimit të shpirtit, pa që shpirti kërkon të di, do të thotë që ju po ndihni dhe që udhëzoheni, pra nuk jeni vetëm dora e universit nga plani hyjnor intelektual i mençurisë së universit të madh. Për ju që me të vërtet e ndjeni që një ndriçim i papritur ju ka ardhur në zemrën tuaj. Pra, e ndjeni që keni një frymëzim, e ndjeni që vjen ide, e ndjeni që të gjithë jeni unik. Mësoni që kjo është enigma më e mrekullueshme nëse ju lidheni me universin, ndryshe pra siç janë fuqitë e larta jashtëtoksore, dhe mbi të gjitha është që jo vetëm që ju rilini, por ju arrini edhe të ndihni rrugëtimin ku ju drejton zemra juaj, ndjeni të lumtur edhe për atë që ju vazhdoni të ndihni drejtimin e jetës tuaj. Është me të vërtet që për të arritur shënim për ju, sepse varet si jeni, ose e keni gjetur ose jeni, janë dy rrugë, ne do të lidhemi me transformimin tonë të thellë nga ana personale, vetë ne në brendësi, vetë ne me ato që kemi krijuar ne, dhe kjo është që ne do të arrijmë me të vërtet në misionin pse shpirti na solli kështu, por dhe drejtimin e jetës tonë, dhe ndërkohë edhe ne do të lidhemi me atë që jo vetëm çfarë ne humbëm, por mbi të gjitha është ajo që ne do të lidhemi me të vërtet me atë zgjimin ton, pra me rritjen ton shpirtërore, me zgjimin ton të shpirtit, që ka të bëj me rilindjen ton, pra ky transformim, sidomos në shkëputje me egon, me frikën, me pasigurinë, me gjërat që me të vërtet nuk janë iluzion. Pra në këtë rast duke i lëshuar, ne rilindim, pra jo vetëm që vdesim se shkëputemi nga ego shpirtërore, por dhe rilindim, dhe kjo na bën që ne arrim në harmoni. Dhe së fundi, duke qenë se ne u shkëputëm dhe nga frika, ne lidhemi me botën e padukshme, pra ne vazhdojmë të lidhemi në thellësi me shpirtin ton, dhe kjo është që bota e padukshme na tërret dhe ne marrim përgjigjet e lutjeve, të mantrave për të cilën ne vazhdojmë, sepse shpirti kërkon rritje, zhvillim, dhe në këtë rast është që sa më shumë ju vazhdoni me rritjen tuaj shpirtërore, aq më shumë dhe jeta jonë vazhdon hap pas hapi në ndryshime të mrekullueshme, sepse ne jetojmë në këtë realitet, edhe pse ne jetojmë duke vazhduar me bukurinë e shpirtit, ne e kuptojmë që kjo nuk ka të bëjë që ne do të marrim shumë dije, nuk ka të bëjë me atë që ne duhet të dim patjetër shumë, kjo ka të bëjë me atë që buron nga thellësia e shpirtit tonë në lidhje me idejt, në lidhje me frymëzimin që ju merrni, dhe këtë që është si ndriçim në shpirtin tuaj, ju e ndjeni që doni ta ndriçoni për të krijuar botën e mrekullisë së jetës, jo në konkurrencë, po në bashkim, në liri vllazëri me njëri tjetrin. Dhe kjo është që ju vjen me të vërtet nga brendësia e shpirtit tuaj. Pra kjo quhet ndryshe dhe udhëtimi i shpirtit, derisa të vdesim,
Derisa të vdesim, shpirti kërkon rritje, zhvillim, dhe kjo është udhëtimi jonë që ne jo vetëm që ndriçojmë veten tonë me mençurinë e mësimeve të spanjollës, por ne dhe këto i japim në jetë për arsye sepse ne vazhdojmë të mbajmë këtë lidhje, vazhdojmë me higjienën shpirtërore dhe sidomos me lutjet, me mantrat, sepse universi ndjen ndjeshmërinë tonë, pavarësisht se kudo që të jetojmë, universi nuk kupton gjuhën, energjinë, ku ndodh Diana kudo që shkon është e lidhur me energjinë dhe unë sigurisht drejtohem nga energjia dhe shpirti më drejton dhe i shoh mrekullitë që më shoqërojnë, pra dora e universit vazhdon të më ndihmoj. Mësoni që ajo që ne arrim shënim për të gjithë jo kjo nuk ka të bëjë me ndonjë besim, hiqeni nga koka, zimi shpirti nuk ka të bëjë as me besime, as me religione, ka të bëjë me atë që ne sa më shumë lidhemi me shpirtin ton, ne mësojmë drejtimin e jetës, sepse kjo zemër që e kemi Zotin universin, angjel, mjeshtrat, në tokën mam, çfarë doni që të quani shpirtin tuaj, angjel tuaj e tjera, është që na jep, na mëson drejtimin e vërtetë të jetës, na mëson që ne jemi të ndërlidhur me njëri tjetrin, na mëson ne që ne duhet të kemi respekt për misteret e universit. Ju lutem, nuk ka të bëj fare me magjinë e zezë. Mjaft më me këtë energji të ullët duke i dërguar tek njerëzit, dhe ju që jeni udhëheqës shpirtëror. Mjaft më me magjinë e zezë. Kombi jon, populli jon, toka më kërkon optimizëm. Dërgoni këtë energji të mrekullueshme. Universi është mister. Nuk ka të bëj me energjinë e zezë, ka të bëj me atë që është zhvillimi i bukurisë së jetës. Është ajo që sot për shekullin tim ishte errësirë dhe sot është errësirë. Ne do të ndriçojmë dhe kjo është bukuria e udhëheqësve shpirtëror. Mjaft më me energjinë e zezë, sepse njerëzit nuk kanë nevojë të tramben, njerëzit kanë nevojë për optimizëm. Dërgoni optimizëm dhe optimizmi është jehona jon, drita e bukurisë së vërtetësisë së jetës, hapja e zemrës. Le të hapim zemrën me dashuri, sepse e kemi dashurinë, e kemi durimin, e kemi qëndrueshmërinë. Dërgoni optimizëm, këtë ka nevojë jehona e bukurisë së jetës në këtë shekull, që të japim dyert jo vetëm vetes tonë, për sa kohë marrim frymë, por eksperienca jonë të ndriçoj jetën e fëmijëve tanë edhe të mbesa e nipër e të gjeneracave. Pra mjaft më, sepse unë shoh në foto që i bën fëmijëve ose më tash ato gjërat që frika se mos i marrin në sysh. Çfarë është në sy? Nuk ka të bëj fare me syrin. Lëreni fëmijën të jetojë i lirë në këtë hajër të universit të pastër. Prandaj mos fusni më energji e zezë. Kur i dëgjoj disa direkt e shkëpus, se më sjell energjia, direkt i shkëpus. Sinqerisht, kjo është fuqia që ne dërgojmë energji optimiste. Optimizëm do të thotë rritja të energjisë. Dhe mbi të gjitha të kuptoni që universi na drejton, jo zimi i shpirtit, rruga e zimit të shpirtit nuk ka të bëjë që ne do të fiksojmë botën e materjes apo të dukshme në asnjë mënyrë. Ne do të rilindim, ne do të rilidhemi me vlerën tonë, ne do të rinovojmë shpirtin tonë, atë që ne kemi mohuar. Kjo është të dërgoni energji optimiste në botë. Mësoni që të gjitha bëhet që ne do të jetojmë duke u lidhur me energjinë jetësore që është fryma, është zemra jonë. Kjo zemër pa frymë nuk jeton. Ju e dini që vi me frymë dhe do të lëm frymën. E dini këtë nga ana kolektive. Por kuptoni që të merrni frymë jo 15% me mendjen, por 100% të lidhur dhe të rikthejmë, të rilindim dhe njerë si dikur fëmijë, angjë, ashtu si fëmijë që keni fëmijë tuaj, nëse jeni nëna apo gjysher. Pra e gjitha është, kjo do të arrijë vetëm atëherë ku ne do të ndjekim drejtimin e vërtetë të jetës, ashtu si krijesa e ka krijuar me perfeksionizëm, që jemi të gjithë të ndërlidhur, si fluturojnë shpendët që nuk përplasen, të lidhemi dhe ne, jo në konkurrencë, por në bashkim zemër me zemër, dhe ky është quhet ndryshe ndriçimi i shpirtit. Pra që të gjithë ju në momentin që arrini me ndriçimin e shpirtit, ju ndjeni lehtësi, ju ndjeni frymëzim, pra e ndjeni bukurinë e jetës, dhe kjo është që na hapen rrugat, ai quani angjëj, ai quani mjeshtra, kryengjëj, veten tuaj të lartë,
që na hap rrugën për të lidhur me suksesin ton. Suksesin mos e lidhni vetëm nga ana e paras, bolloku është i gjithnashëm, por hyn dhe kjo edhe para, sepse sa më shumë shpirtëror të kem para, aq më shumë bota jon zhvillohet drejt paqes dhe drejt harmonisë për një Zot, për një botë, për një shpëtim, për një njerëzim. Dhe kjo është bukuria e të gjithëve ju që ndiqni bukurinë e jetës dhe e kuptoni që universi po ju rikthen vitet e humbura dhe me mua mirupafshim deri në video tjetër. Faleminderit.